Që nga ora 8 e mëngjesit të sotëm ka nisur edhe largimi i barrikadave dhe kamionve nga pikat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, konkretisht në Jarinë dhe Bërnjak. Unë do të lidhem tani drejt për së drejti me kolegun e Klan Kosovës, Haris Ademaj, me cilin do të mësojmë bashkë zhvillimet që vinë. Haris, të përshëndes, ti ndodhesh në Bërnjak në Mosgaboj. Çfarë ka ndodhur aty prej mëngjesit të sotëm, si është duke ecur operacioni i largimit të barrikadave? Faleminderit juve. Po, ju flas nga Bërnjaku. Kjo që po shihni prapa me është mobilizimi i fundit i njësive speciale të policisë së Kosovës për të larguar nga pikat të cilat i kanë kontrolluar tashe 13 ditë që nga vendosja e barrikadave nga serbët, të cilët e kanë kundërshtuar masën e reciprocitetit të vendosur nga qeveria e Kosovës për targat e veturave që hyjnë nga Republika e Serbisë për në Republikën e Kosovës. Kjo është njëra prej marrëveshjeve në të arritura në Bruxelles, njëra prej tri pikave ku thuhet se do të largohen protestuesit bashkë me automjetet që i kanë lënë në rrugë, kurse krahas tyre do të largohen edhe njësitet speciale të policisë së Kosovës për të aliruar vendin trupave të KFOR-it, të cilët për dy javë rresht do të monitorojnë çështjen e sigurisë në këtë pikë të Bërnjakut dhe në atë tjetrën të Jarinjes, që janë dy pika kufitare veriore mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe kësisoj, tashmë mund konsiderohet se rruga që shpije për në pikën kufitare në Bërnjak është e lirë për qarkullim dhe është çështje minuta që së orë, shkur zyrtarisht do të cilësohet si e tillë dhe veturat mund të qarkullojnë lirëshëm si për të hyrë në Kosovë, ashtu edhe për dalë nga Kosova në Serbi. Për këto 13 ditë nuk është shënuar ndonjë incident serioz që mund të cilësohet si e tillë, pasi që nuk ka pasur as përplasje me policisë të Kosovës dhe protestuesve, por vlen teket se problemi kryesor ka qenë me bllokimin e rrugës, e cila ka qëndruar e bllokuar për 13 ditë në radhë, pasi që protestuesit nuk kanë pranuar fare që t'i largojnë automjetet të cilët që i kanë pasur qëllimshëm në mes të rrugës, si në pikën kufitare në Jarinë, ashtu edhe në Bërnjak. Ademi, dhe një pyetje për ta patur të qartë për shikuesit tanë, për shikuesit shqiptarë, çfarë do të ndodhë tani e tutje me targat e makinave të Serbisë që do të hynë në Kosovë dhe ato që do të dalin, si pas marveshjes të pak të firmosur në Bruxelles? Si pas marveshjes është një ujdi e përkoshme ku targave që vinë nga Republika e Serbisë dhe po ashtu veturave që kanë targa të Republikës së Kosovës, do të mbulohen simbolet shtetërore dhe emrat e priardhjes së targave me anë të stikerësave ose etiketave të cilat do të formohen nga të dy qeverinë dhe kësisoj mund të konsiderohet të ka një lloj mase të reciprocitetit, cila ka qenë pranueshme edhe nga Bashkimi Evropian që kanë përmjetësuar dialogun, bisedimet për të shtensionuar situatën e krijuar që nga 27 shtatori. Do të thotë të gjithë vozitësit që e kalojnë kufirin mes Kosovës dhe Serbisë, do të mbulohen simbolet dhe akronimet e republikave përkatëse nga policia kufitare dhe kësaj do të qarkullojnë lirëshëm në shtetin tjetër. Kjo është njëra prej marveshjeve të arritura mes palët kufitare dhe asaj serbe në Bruxelles.